Janë pamjet e prengjinit 51 vjeçarit që luftoi me jetën në spitalin e traumës, nga plagët e shpërthimit me 400 gram tritol në brendësi të makinës A-klas 180, me të cilën ai po udhëtonte. Gjendja shëndetësore tashmë është e stabilizuar, por gishtat në dorën e majt i ka më të dëmtuar. Gjendja e pacientit që na ka ardhur me eksploziv është aktualisht e stabilizuar. Pacienti për momentin është duke bërë një intervent nga okulistët, i cili është lënë për ditën e sotshme. Për sa i përket operacionit të dieshëm, ka shkuar mirë në përgjithësi, kanë ndërhyrë disa ekipe operatore, kirurgu maksilofacial, kirurgu ortoped, kirurgu i përgjithshëm, torakal, të gjithë së bashku kemi bërë një operacion për 4-5 orësh me përjashtim të dorës së majtë, që ka disa gishta, të dëmtuara rënd që mund edhe të amputohen, kurse pjesët e tjera gjumëtyrët besoj që nuk do kene nevojë për ndërhyrjet e tjera. Për zbardhjen e ngjarjes, një grup hetimor i policisë së Tiranës dhe prokurorisë po punon në terren. 6 persona u shoqëruan dhe pasi u morën deklarime u lanë të lirë. Pjesë e hetimit janë bërë verifikimi antenave celular të zonës për thirrjet hyrëse, dalëse si dhe kamerat e sigurisë në zonë. Report Televizion ka mësuar nga burime pranë grupit hetimor se 10 minuta përpara se 51 vjeçari të binte prej e atentatit, dëroi makinën e tij me të kushëririt. Prengjini la forestradën në një lagje pranë bulevardit Bajram Curri dhe mori makinën e të afërmit, i cili sapo ishte kthyer nga lushnja ku kishte shitur disa libra. Ai karofer për hetuesit se prenga i kërkoi mjetin për të shkuar deri diku me argumentin se s'kishte karburant në forestradën e tij. 6 persona të shoqëruar janë nga Rrëshëni, Durrësi dhe Tirana. Hetuesit sqaruan për Report TV se kontrollet e forcave të ndërhyrjes së shpejtë po vazhdojnë në terren. Prengjini ka qenë shoqëruar për herë të fundit në polici janarin e këtij viti, pas vrasjes së Kastrioti Reçit në qytetin e Rrëshenit. Veç dyshimeve, policia pati asnjë provë për të akuzuar atë. Report TV është ndalur në vendin ku pas ditën e djeshme u krye atentati telekomanduar. Atentatorët përzgjodhën këtë rrugë mbi urë edhe të studiuar më parë. Aty mungojnë kamerat me një pamje të qartë dhe ato pak që janë kanë distancë me vendin e ngjarjes. Prengjini është vëllai i Armando Gjinit, e ekzekutuar gushtin e vitit 2019 në qendër të qytetit të Rrëshenit. Mes fisit Gjini dhe Reçin në Rrëshen, prej disa vitesh ka nisur një konflikt që deri më tani ka shkaktuar 5 viktima. E gjithë historia e konflikteve mes tyre nisi jashtë vendit për kontrolle territori dhe rrugëve të prostitutave në Itali. Në ambientet e spitalit të traumës ku qëndron Gjini janë dhe familjarët e tij, kurse dy vajzat binjake dhe bashkëshorta jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.